Si fillim duhet të instalojmë programin Zoom. Hapim Play Store. Programin që na ndihmon për të instaluar programe të tjera. Klikojmë tek hapësira për të kërkuar. Shkruajmë zoom dhe na del automatikisht një sugjerimin e parë. Klikojmë tek i pari. Këtu bëjmë install. Presim sa të instalohet programi Zoom. Provojmë tek open. Tani e kemi të instaluar programin Zoom në celular. Kjo është një mënyrë. Në qoftë se dikush na sjell linkun, mund të hyjmë edhe pa u regjistruar te kjo join a meeting në këtë mënyrë. Prandaj klikoni tek sign in. Në këtë rast ka nevojë për një adresë e-maili që të aktivizohet. Prandaj duhet të shkojmë tek Google. Këtu vendosni adresën tuaj të e-mailit. Pasi kemi vendosur adresën tonë të e-mailit, klikojmë tek next. Këtu duhet të vendosim passwordin tonë që kemi të e-mailit. Klikojmë go ose next. Në këtë mënyrë kërkohet që të vendosim një datë lindje. Prandaj vendosni datën tuaj të lindjes dhe shtypni continue. Pasi kemi shtypur continue, na ka dalë në këtë faqe. Këtu klikoni create account. Dhe ka dalë. Tashmë Zoom-i është instaluar dhe është gati. Pasi kemi instaluar programin dhe kemi bërë çdo gjë në rregull, dikush do të na sjellë linkun me Viber ose WhatsApp për të hyrë në një mbledhje. Linku përmban tre gjëra. E para është linku ku mund të hym, e dyta mund të hym edhe me anë të këtij numri, nëse bëjmë join në Zoom, dhe ky është paskodi thot ose passwordi që do na duhet për të hyrë në mbledhje. Klikojmë te linku. Nëse na kërkon password, do vendosim passwordi që kishim. Të mos harojmë për herë të parë ose dhe herë të tjera, duhet të aktivizojmë këtë në fillim. Call over internet. Pastaj, klikojmë tek e para për të aktivizuar. Nëse shohim këtu, klikojmë në fillim dalin opsionet, e para është zëri, e dyta është kamera. Prandaj mjafton të hapim kamerën. Ka nevojë ta aktivizojmë në fillim fare. Shtypim gjithmonë ato të parat, kamera është hapur. Këtu është zëri, këtu është kamera. Kështu funksionon. Faleminderit.